Po këto na i ka dërgu dikush, pra i ka pagu dikush njëherë. Patjetër. Mirë, unë do ta ftoj edhe një mysafire, me shumë kënaqësi, është pedagoge në organizatën për fëmijët pa kujdes prindror, për ndryshe fushata, quhet një emër i bukur i fushatës, ama pak dashni. Blerta Canaj Meta. Emër shumë i bukur i fushatës, shumë pëlqeu. Krejt na kem nevoj për pak dashni. Unë dhe lapa pak ma shumë, por të gjithë kem nevoj për pak dashni. Sidomos fëmit. Po këshyre, na jem artista, na jem mazi se fëmit. Dhe me thonë, na kaj ma shumë se ata, rim pa gjumë ma shumë se ata. Mirë, falindiri që erdhe që gjithë e ko knacimet pas studio. Kalzona, qka është ama pak dashni? Ama pak dashni është një fushat, një iniciativë të cilën që nga muaj nëntor, organizata për fëmijët pa kujdes prindror, ka shpallë do të të si fushat që bën thirrje për të gjithë njerëzit të cilët e ndjejnë humanizmin për të dhuru për fëmijët pa kujdes prindror, mund të dhurojnë. I qëllimi i këti fondi, i këti durimi, dhe të tëtë, ka të bëj me... Një sekund, falë, Blerta. Kemi, a është gjithë shka në regullë me mikrofonin e Blertës? Nuk është në regullë. Mirë, atër duhet presima. Blerta, të kërkoj falje, jemi live dhe... Urnajme? Me nëndru.